Warte, warte. Sie haben es, ja? Ja, ja, ja. Hab ich abgegeben, ja? Ja, aber ich sehe, da haben wir. Hab ich dann gar. Ja, ja, heide, heide. Ah, Ripapara? Ja, ja, Rimra. Heide. Na, erzähl jetzt immer was. Aber schon mal. Heide. A më dëgjoni ja? Se duhet më ruajoni më për të nderit, aty se kam aktivitete me këtu. Si ke anë ti? Ti më ka bën. Një minut, një minut, një minut, një minut. Një minut, një minut, një minut, një minut. Një minut. Të zëmë aty, ha? Pa të shte mrapa, I don't know what to do. I don't know what to do. I don't know what to do. What do you have? I'm a dealer. Are you going to call the phone when you have the machine? Because you have to call the phone. Where are you? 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 Vjen gjata se u futesh gjithmonë këtë kurs, ke këtë tezë. Ah, okay. Vjen vetëm drejt është semafori. Okay. Ku jeton ti? Unë jetoj në Gjermani. Si ke emrin? Jonida. Jonida kush? Të Vokshi. Në Vokshi? E ju si keni emrin? Unë kam emrin Gili. Gili Gili, thonë na Shkodra, ku ti cilosh? Nga në Shkodra tani. A për me pa përgatitur. Pastaj të qitu uja, po po do ndalojmë një herë te Casa Italia, se është atje një dyqan që. Sa vjeçar jeni? Ah, po jam i zonë tash, po po. Kur tirohem, kam ja dy klientë, pastaj po vim avon. Haj. Ne ti e pam parë. Po i mbrapa fjalë, i kushte? Ha? Po riko. Po po çapo vim mbrapa. Po do të çelë ai gatarom pra? Po po do të vitë me drujt ty. Me brujt mu? Ha. Se do mbrui Riku mu? Ha? Se do mbrui Riku mu? Po jo mërë. Unë do pas gjithë mund t'iksin ty. Po me se ti që jetë i rëzikshim se ke kanë bejbë atjerë. Pa mi që rëzikshim? Po sa tush, të tregojnë vitet e gruas. Po pra është munges edukatet plus është... Ha? është munges edukatet a plus është femë për moshën. Po të për dy sirën se mos shkëmë të dytë, mos bëmë një shumë si... A jo kurin e kapëm, mos e ke plak? Me mua ke? Ha? Burin e kanë... Ta kishë i dashtonë që unë dritë, pa përshë përshë. Po ty t'je njera taksi jërë. Ha? Ty t'je njera taksi. Se nuk duke që simpatik fanë? E, një... O, ti të nga për shërbim dhe anë, e, pa simpatik dhe që të unë e kam shie, në? E, po pëse ka lukë Casa Italia, në? Nuk kishtë dalje. Se e pas që t'rugë, nuk kishtë dalje për ti. E, nuk ka dalë, po ishte rëtrodullimi aty. Ja, ja, ja. Po është më rrethë rrotullime për të këtë Italia. Rrë, në shkete, në shkete. Po përse su fute këtë të shkete? Se të fute në... Për digjo, në fute që të uja t'jene tani, edhe... Nga drejtoria e policis, lërgërojnë se një smurë psikik. Lërguar fshetës nga spitali smurjeve me kore me pasat. Sot të personi dhe shumë mërë tjetë agonë që në kore në të kazetet, një automjet të cilin e ka vjedhur. Si pas informacion... Ti nuk dhije rrugën për të Casa Italia. Shofer taksie. Ne po ju japim informacion mbi pamjen e tij. Që shef mund të lajmëroj për vendodhjen e tij, pasi është një person që paraqet rrezik. Më na çoj çik zonë çunde? Po karakteristika. Lutemi që të silleni në mënyrë sa më të qetë, pasi smuri mund të shfaq shenja dhune. Lutemi që të ashtu të njoftoni sa më parë në mënyrë që të mos të bëni. Çe zonë çunde? E më çe dobë dalli. Po le çe zonë, ta dëgjojmë, ta dëgjojmë. Ve muzikor. Që thaj, që thaj? Që mëndur? Që mëndur? U ku të dalosh një që mëndur ku të kusuri se për të fuzje qitë që janë? Por i da vëtës do përdoj, do për qitë e ty ka shkamë si për një mërë? A për se ke vrabune e, se ke vrabune si e vrabune? Ja, përbes, s'kam nevoj heq me atë rëhtu se s'më kam martu partija me të. E kam gjitë vitë për 700 pal qitë. Nari, ka si nuk. Ha? Nuk kemi në një gjohë bashkë, për? Nuk të të. Si ishte e lojmi, si ishte e lojmi. Se të tezim që jetë është. Më që që nëne. Wow! Hey, një të lutem, një minutë. Am topës të topë. Një minutë.
Jo, thuj babës këto. Babës këto. Yeah.
të morëm vesh, ato se s'po tani do nisi njeri. Mos e diskuto që do t'kapin ku do shkosh ku në bërë. Sa vetë jam e gjallë nga kjo? Me ati, po pas ka qenë pa shpirt me ati fare. Në gjo, po pëse darësh me, pëse nuk darësh me të vlajnë? E kishte për të tyri vlajnë. Për së të bëhas, po ka thonë atë e fabulën fare. Lëri, po, ty s'po të temë gjëri, po s'po të temë gjëri. Dë bajmë temë që të bimë morita. Oke, thashë, se kam problemu se morën e një pëshë, po. E të mërë shumë. Mra, po kërë kam pomë, po, alo, e me shumë telefon, gjallë, e djerë, alo, të kam njështë. Pa gujën pare, njërësve, ma më të mërë dhe i shërë. Qëtë kanë fa njërësit? He? Qëtë kanë fa njërësit? Tonë ti më shua mu mërë, me që më shua i smeti mërë. Po, dhe mërë, dhe. E ka fa një smeti, që shari Frederiku. Rëbet, pëse më të ashtë ka më shua mu? Me të hera parë që i ka për dorë të unik. Ashtu e të gjitha ma qefi e ti madhësht kur unë rifën. Mirë, su me dojtë a shikojmë dhe njerë. Jo, po ta bëjmë një kamerë, në të rafë të smerim. Me boja më ufu. Ta bëjmë një në të rafë. Rik, të shti nga kongeli për i shpi, stu i nga kongeli dhe Juli për i bëha kamerë. Bënë jamë? Bënë jamë. Bënë rritën të shë. Bësh mundu e rritën. Qime e bëha Juli të? Adon mos një gjënë, më bëjtë këta që shdi gjënë. Sigur da shërrohet që të operi e... Ata pas i ven parashut. Në një, me qenë se përbenda aeroplane, në një avion, piloti kishtë rrumë mikrofonin ha. Që i fletë, e ke parasysh, po njësemi përpërëm, po njitemi këtë lartësi. Kishtë rrumë ha mikrofonin dhe në këtë moment si shduket i vjenë stewardesa, edhe i sjallë diqka në gjohet, në gjohet, në gjithë pasajgjet në gjohet vetëm kaqë. Tanë ullin kërët. Eshtje absolute, gjithë shtërgum për karrige. Skaloj nga 30 sekunda në gjohet piloti që thëtë. Më fali, thëtë pasajgjerë ndërruar, thëtë. Ma derë dhe kafin. Po, ka derë dhe qajnë në dzetë, thëtë, dhe veç me më pasë si jam ba për para. Që e gjeni për pasajgjerëve. Ti me mpa muzë jam mpa mpa mpa. Kjo puna me avion, të dhe kuptonesh. Pas kamë shumë, e bukur me avion, i thanë, u prish avioni. Shumë kështë atë duhet një metë në lartësi. Tesh mon, mbahuni edhe lutuni, se s'ka në pjerë. Jo, hapim gënoll, hapim gënoll. Gënoll jërë. Gënoll? Po, pas e gjërë të pak shumë, po... Pa entuziamësën të mazë, pa qeta se kemi një avarita në avion të piloti për mundohet të me marrë me sukses. O, të do shkonë më rafshet. Këtë e si të vetë avion. I smet ku jo. Shurë në të gollë, aaa, kallë. Thash, e, qukëm. Ka me rafshet? Kur të me pështu, dhash, ti që i përdi dhe më fërdo, shku dhash. Ti që i përdi dhe hash. Pa të anë do fëtetë një zetë, pa shafa, kallë dhe, pa se pa panik. Për të mërë, kështë e rrota mërë. Kështë, aaa... Avion ishte veç me dy rrota. Plus, ma i të mëndana që jefti avionit të rejtë. E pra se këtë të dojshë, s'kishtë në një rrota të? Zbrit për fëndimisht, e? Për fëndimisht nuk rrate, e? Ja, ja, rrame me bishtë. Nuk rrate për fëndimisht. Ja, me gjithë me që rrame, po një vetë që më tokë, e që një qinë azjatë ishe mrava, a ishte të mërë, s Përse me vrap me dojnë në madhe e këshur shqinë. Kurse s'kena më atë mërë, shpër është në një anije që e kishte kapë uraganin me zitetit. Edhe del kapiteni, situata ishte shumë e rrë. Edhe thot, a ka në një besimtar, po që i beson me gjithë shpirë në Zotë, që i luja dhe ka shpresë e Zotin e shpërën, po mërë të t'gjani.
Ja mund të besimtar, të unë besoj zot. Aman shiqur thotë se na mungon i salvagjente. Ja mund një kavardare. Ti si do thonë me Robert? E bëhet e këtu thonë jam i ISIS. Jo, më kujtoj një amik për herë të parë në Itali, esni me tragjedë dhe... Përdorën së tragjedë? Jo, jo, aty të tragjedë është një salë ku shikon filma për të kaluar kohë, në vëtëm. A di qa filmin a këshim vendosur? Ja. Jo Titanicun, po ishte një nëndetëse që mbytej, në vëtëm. A, shumë. Po, jo, është nëndetëse kjo është. Atëherë, me qenë se përmendë Itali, a njefë në një shqiptar të famë shumë që kemi në Itali? Alberto Sordi. Tërshek të italicion shqiptar më gjako. Okej, në një shqiptar sot që ka i prej këtu, ka lindë këtu, arritë këtu dhe ka i këza baj famë shumë në Itali. Njëtë në i? Po më. Ke? Sot dush, po s'pom kujtën emrët. Cile është baj famë shumë në shqiptar, artista shqiptar që është baj famë shumë në Itali? Kledi, po. Kledi ka të? Atë ne kemi kartolin të Kledi Kadiut edhe të shohim kamerën e Kledi Kadiut, por gjithmonë masit kena falendëru sponsorit ton Upcom. A për kë? Për Upcomi. Faleminderit Upcom. A, ashtu dhe, sepse mjaftot bërni vetëm internet. Upcom. A ardhi ju atje, të zota juaj? Kaj, na po mos më gara lo. Pse? Unë jam me Upcom. Upcom, e lëzën me... On e kena ena, Amerikan. E keni e ju Amerikan, mjaftot bërni vetëm internet për Upcom dhe keni falas rreth 100 kanale televizive. 30 sekunda publicitet dhe kthehemi me kartolinin e Kledi Kadiut dhe kamerën e Kledi Kadiut.